Bukur kjo. Priti, kështu në vëmendje. Gjëra të fshehta. Kur e Tash ju tregoj diçka për Sudan. E nuk më treguat se me tradhtoi ai. Shoqni, pas ke qenë dhe qokët e ti. Në qëtë vendin që tu, është një banor që sillet e që na si shikus çka do që të bojna, as votat tona s'do të kishin rëndësi për me nxjerr atë banor, është një banor i shtëpisë i cili nuk lodhet fort për shikus të hiq, jeton për mrekulli, madje banor tjerë ja bojnë jetën shumë ma të kollajshme atij banorit. T'ja tregoj banorin herë. Se nuk e di pse mund dalë zani që aty, ky është banori me të cilin çado që do të bënim na jashtë s'un e nxjerrim, ndërsa banorët brenda fatkeqësisht ja bojnë jetën shumë të lumtur dhe shumë të kollajshme me mbijetu dhe me mbi zotru aty, sepse flliqti honja mbi zotron aty.